Si e vuri Luli në siklet Bora Zemanin kur i përmëndi intimitetin. Bora Zemanin prezanton emisionin e dashuris me të rinë që duan të gjenë një partner, por për disa kohë moderoi dhe emisionin e dashuris plus 20, që si që dhe vet ajo e tha në studio, ka qënë më e vështirë. Në studio ishte eftuar edhe Luli. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Një nga personazhet që spikati më shumë në këtë emision, Luli po i jep të Borës këshilla për marrëdhëniet intime pas moshës 40 vjeçare. E kam shijuar, e kam thënë, e them dhe do ta them. Bora, kur të kalosh moshën 40 vjeçare do thuash, ka qenë një konkurente çmendur, por pas ka patur të drejtë. Pas moshës 40 vjeçare fillon dashuria dhe intimiteti. E bën me ndjenjë, ashtu e kam bërë. Mbyll fjalimin Luli. Cikleti Borës u kuptua edhe më njëherë nxitojnë të ndryshonte temë duke u rikthyer vështirësitë që ajo pati në prezantimin e emisionit.